Tirana përballon fluksin më të lartë të qarkullimit të makinave, e në këto ditë të ndalimit për shkak të koronavirusit, policia po përballet me një numër shumë të madh të telefonatave nga njerëzit që kërkojnë sqarime. Drejtori i policisë së Tiranës, Rebani Jaupi, thot për Vision Plus se ka një plan të posaçëm për të gjithë ata që janë të detyruar që të shkojnë në punë. Qytetarët të cilët duan të shkojnë në ambientet e punës nga ora 06 deri në 08 të mëngjesit, lëvizin me autobuza, minibuza, makinat punës, sidomos veprimtarit prodhuese, industriale, bujqësore, janë të pakufizuara. Orari i pakufizuar për këto mjete është 16 me 17, pra që i përkon koha e kthimit pranë banesave tyre. Jaupi qartëson se të gjitha fabrikat prodhuese do të jenë të hapura dhe punonjësit do të qarkullojnë në çdo orë për furnizimin e marketeve, që të mos ketë mangësi për blerësit. Të them që janë pa kufizim të gjithë furnizuesit e supermarketave, marketeve, prodhimeve bujqësore, transportuesit e gjithë së gjallë, të cilët kanë si destinacion furnizimin e këtyre supermarketeve. Jaupi shton se është pare domosdoshme dhe bllokimi i shesheve dhe qarkullimi i lirë i qytetarëve në Lulishte. Kufizimet që janë bërë për lëvizjen e qytetarëve në parqe apo të gjitha Lulishtet e tjera ku ka pasur grumullime dhe vend qëndrime për moshën e tretë, është bërë një kufizim. Por këto masa ekstreme janë të përkohshme për shkak të situatës alarmante të krijuar nga koronavirusi.